Përshëndetje të gjithëve të nderuar teleshikues, jemi rikthyer në emisionin 45 minuta për të folur për aktualitetin politik. Në fakt do të merremi sot me atë që e kemi quajtur si pikpyetjet e opozitës për shkak të një situate pak të qetë në dukje, por ende mbetet për të parë se cila do të jetë strategjia e opozitës në raport me majorancën. Kërkesat duket se nuk kanë ndryshuar, por tonet janë ulur. Çfarë do të thotë? Apo përgatitet një dialog i ri mes majorancës dhe opozitës, mes Ramës dhe Bashës, çfarë do ndodhë? Nga ana tjetër, faktorët ndërkombëtarë këmbgul gjithnjë tek ajo që është e rëndësishme edhe për të, pikërisht tek reforma zgjedhore. Për të folur për këtë tema, por edhe pak më gjerë për shkak edhe të një qëndrimi që ka mbajtur presidenti i Republikës, i cili e ka quajtur pozicionin e tij në krye të shtetit si një mision historik, jo vetëm për demokratizimin e Shqipërisë, por për më gjerë. Kam të ftuar kryetaren e Partisë Republikane, zotin Fatmir Mediu. Mirëmbrëmje, mirëserdhe, zotin Mediu. Mirësugjete. Do doja ta nisim pak me këtë deklaratë, mua më ka bërë përshtypje edhe pse nuk u theksua shumë nga media, nga shtypi. Deklarata e Metës, ai nuk është këtu në presidencë thjesht për të qenë kreu i shtetit të Shqipërisë, por për më gjerë. Duke aluduar se edhe ajo çfarë mund të ndodhte në 7 apo 8 qershor kishte të bënte me një antagonizëm shumë të fortë, por me influenca nga jashtë. Çfarë nënkupton presidenti i Republikës me këto aludime? Tashi është e vështirë që të bësh, do të thënë, koment mbi supozimin, sepse dhe ju ngrihni në një supozim për të bërë një pyetje. Por ajo që unë arrit të kuptoj është që presidenti mendon dhe besoj që ka të drejtë që i vetmi institucion kushtetues i cili tashmë ka ngelur në këtë vend është institucioni i presidencës. Dhe po ja shpjegoj pse. Nuk kemi më pushtet gjyqësor funksional, pse s'kemi as gjykat lartë, as gjykat kushtetuese, as prokurori. Nuk kemi, do të thon, një parlament funksional, se nuk është parlament përfaqësues, opozita nuk është prezente. Kemi domthon një parlament i cili do të thon është kthyer në një lloj estrade të pakuptim, që nuk përfaqëson interesin qytetarëve shqiptar. Nuk kemi më asnjë qeveri si përfaqësuese, jo vetëm për shkak të aferave korruptive, kriminale, korrupsione të tjera, por kjo është nga politike, nuk është ligjore. Se nga aspekti ligjor, Denis, funksionon qeveria. Po flas, zgjedhur nga një parlament legjitim. Mirë, mirë, dakor, po flas nga pikpamja e funksionalitetit, okay? Sepse dhe ajo çka përfaqëson qeveria si e sotme nuk është ajo çka përfaqëson PS-n, po ta marrën. Kjo përfaqëson atë çka do Edi Rama, po jo çka përfaqëson PS-n si subjekt politik që të supozojmë që ka fituar zgjedhjet, dakor? Dhe i vetë institucioni i cili do nga një pikpamje është institucion kushtetues që duhet luaj raportin e arbitrit dhe garantimin e unitetit kombëtar është presidenti i Republikës. Dhe unë besoj që shpjegimet e tij kanë qenë shpjegime të mjaftueshme për dhënë të kuptuar që shikoj, kishte probleme të cilat mund të i kalonin interesin e vendit, mund të kthehen në dëm të interesave të vendit. Dhe më të e rëndësishme për të ishte interesi kombëtar, interesi i vendit, ruajtja e stabilitetit politik, se sa krijimi një konflikti i cili mund të kishte pasoja të padiskutueshme brenda vendit, në raportin ton si partner në sa i përket hapjes negociatave me Bashkimin Evropian, por edhe atë që është shumë e rëndësishme që ne pak e analizojmë drejtimi i presidencës së SBE-s vitin tjetër. Ja, vetëm do doja ta dëgjonim se një minutë e kam shkuputur sepse ju thash më ka bërë përshtypje me ta flet edhe për skenar të huaj, por edhe për një lloj përgjegjësie që ai ka që i kalon kufinte e Shqipërisë. Le të ndjekim sinkronën edhe më njëherë me zotin Mediu. Ky është një antagonizëm imponuar nga lart. Për të mos thënë që na jam duket si një antagonizëm i orkestruar nga jashtë. Për të mbajtur Shqipërinë në një situatë ngërçi, të pakuptimt dhe në një pozitë jo shumë të favorshme, si që meriton Shqipëria. Duhet ju rikonfirmoj edhe një herë që do të punojmë shumë fort bashkë dhe 24 korik 2022. Së dyti duhet jeni të sigur të që gjithë ky kuadrati i presidencës është vetëm Shqipëria dhe kuqezi, të pak të ndenjë atë datë, dhe ndenjë atë moment që unë do të largohem nga kjo detyrë dhe nuk ka asnjë shans dhe asnjë mundësi që Ilir Meta të dalë përpara 24 korrikut 2022 nga ky institucion. Ilir Meta është këtu për një mision historik që nuk ka të bëjë vetëm me çështjet e brendshme të Shqipërisë dhe demokracisë në Shqipëri, por edhe me mbrojtjen që Shqipëria duhet i bëjë
disa interesave më të mëdha në rajon. Kjo ishte, zoti Mediu, besoj e dëgjuat, ka disa momente, po ta nisim me atë që ai e quan antagonizëm që mund të diqte parlamenti në datën 7 apo 8 qershor. Ju keni qenë pjesë aktive e protestës. A kishte në plan për të djegur parlamenti atë ditë apo jo, zoti Mediu? Absolutisht jo, por mendoj që ju duhet ndiqni atë që ka komentuar zoti Meda, ata nuk do të lejoja që të bëjë një Reichstag. Që do ta diqte Rama sipas jush? Nuk e di, do ngelet për të shpjeguar dokumenta që duhet paraqis, do thonë në bazë të informacionit që ka pas dhe ka thënë që do të vijë në dispozicion, por historia e Reichstagut, sipas asaj që njoha unë, ishte që Hitleri do gjej Reichstagun për të fituar një autoritet kontrolli të shoqërisë, edhe unë e kam thënë herë tjetër, deliri i Ramës dhe deliri i Hitlerit nuk dallojnë shumë nga njëri tjetrin. Po pse duhet ta diqte parlamentin, kur parlamenti e kontrollon kryeministrin? Edhe një herë, flasim pak me logjikë. Nuk flasim për godinën, flasim për kontrollin e jetës. Shiko, atë në mënyrë diabolike, Rama... Jo, djegja e parlamentit do të thotë që mos mbledhë i parlamenti. Ai e mbledh dhe normalisht sot nuk e dini që sot ka votuar janë votuar ligje edhe me votat e opozitës së re. E thirrson shumë, e thirrson shumë. Ata bëjmë të shaka po bëjmë tani opozitë re. Kjo shaka po vazhdon që. Jo, do të them që ai e ka kontroll absolut parlamentin. Pse duhet ta dishte? Kjo është pyetja. Sot bashkë me opozitën e re ka një majorancë që mund ta shpall veten mbret. Nuk ka asnjë lloj problemi. Dakor? Si zogu, por nga pikpam, po mund ta ketë, sepse ka atë numër që mund ta shpallë, nuk ka asnjë institucion që ta frenoj, as s'ka gjykatë kushtetuese asgjë. Po të merrim tek ky por moment. Por un po them, do që linjë dhe po bëj supozimin, do unë që fshë gabim. Por un shikoj ngjashmëri në delirin që ka Rama. Do vetë Hitleri dhe Rama kanë të njëjtin delir, kanë të njëjtë mënyrë sjellje. Po ta shikoj në historinë e Hitlerit. Juve ishte ai që vendose ku do ikshin godinat, ç'a duhet ndërtoi, si duhet ndërtoi. Ishte po ai që kontrollonte media nëpërmjet Goebbelsit. Ishte po ai që marginalizonte një pjesë të caktuar të shoqërisë. Ju edhe ju vetë kanë përshtypjen se vetëm nuk e besoni këtë lloj realiteti. Jo, jo, unë realitet. Besoj që në çdo qendrë njerëzore e keqja, do të thënë, është brenda dhe fillon dhe bëhet dominante kur njeriu fillon dhe beson që është mbi të tjerët. Dhe unë besoj që Rama mendon që është mbi të tjerët. Edhe po ja vazhdoi Hitlerin në momentin e fundit kur po vriteshin gjermanët, pushtoi Gjermania, po shkatroi, i kërkuan që dorën të merrte në qendrim dhe tha le të vdesin, tha se nuk meritojnë. Edhe unë besoj që Rama është në delir që mendon që shqiptarët nuk e meritojnë sepse është burr shumë i mençur, nuk e meriton PS-ja, nuk e meriton Shqipëria, biles nuk e meriton dhe rajoni. Okay, sepse gjithë ekshibicionizmi i Ramës është për të treguar dhe për të vënë duke atë që nuk ka thelb. Është një gjë që krijohet sipërfaqshme. Megjithatë, po ti analizoj atë çka tha zoti Meta, dua të kthem në një gjë tjetër. E kemi diskutuar bashkë po pa diskutuar në Shqipëri. Ne nuk jetojmë në një botë izoluar. Ne jetojmë në një kontekst gjeopolitik. Dhe gjithë bota është shumë e shqetësuar për kontekstin gjeopolitik në Ballkan. Dakor? Dhe në këtë kontekst gjeopolitik, si dy rrymë të cilat konsiderohen shumë negative për sa i përket zhvillimeve të ardhmes demokratike të Ballkanit, por edhe të ardhmes europiane, është influenca ruse edhe influenca nëpërmjet ekonomisë e Kinës, të cilat nga pikpamja e historisë euroatlantike që kërkon ndërtoi Shqipëria, janë antagonizëm me interesat tona. Dhe ne nuk e analizojmë se ku i kemi probleme. Kemi shumë gjëra ne këtu brenda, të cilat zhvillohen pikrisht në kundërshtim me atë çka edhe nga pikpamja ekonomike, teknologjike, në kundërshtim me atë kush ne mendojmë është perspektiva jonë. Ndonjëherë nga padia, ndonjëherë nga interesa të vogla, ndonjëherë edhe për shkak të influencave dhe ndikime për vendimarrje të cilat nuk janë në favorin tonë. Dhe ajo çka po ndodh tani është një edhe po bashkohem 100% me Kim Mehmetin. Jemi në një proces vetëshkatrues shqiptarëve, kudo që ta shikosh. Të vetmit njerëz që nuk po dinë të menaxhojnë veten e tyre në momente kaq të rëndësishme janë shqiptarët. Po mirë, në një kohë që shqiptarët ishin, do të thënë në fund të shekullit të kaluar, dhe në 10 vjeçarën e parë të shekullit këtij shekulli, do të them në momentin e tyre më të mrekullueshëm historik. NATO, liberalizim vizash, Kosova e pavarur, njofje ndërkombëtare e Kosovës, pra lufta në Kosovë, një marrëveshje e Orit, pra arritëm në një marrëdhënie e cila në rajon i kthen në një potencial të jashtëzakonshëm fuqishëm shqiptar. Me këtu keni përgjegjësi të gjithë. Po më unë po dal edhe një. Po flasim për keqëveritje zoti Mediu. Unë po bëj një analizë pastaj se kush i ka përgjegjësi të bëjë. Po jo, duhet mbetemi pak tek ajo që tha zoti Meta, sepse po më lejo ta mbaroj. Pra atë çka duhet të them është kjo. Ne nuk kapitalizuam asnjëherë asnjë gjë e cila është interesin qoftë shqiptar të Shqipërisë, por qoftë në kontekstin kombëtar.
E kemi parë si fenomen spontan. Ne u bëmë vendantari NATO-s dhe themi, hama, se s'ka gjë. NATO-s është gjë tjetër, vetëse ushtria, artikulli 5, po na sulmoi dikush, jemi në rregull. Nuk shikojmë as kërcënime sigurie, nuk bëjmë as analizë sigurie, nuk bëjmë asnjë gjë që është e dobishme në interesin tonë. Nuk kemi as realisht në atë sharing të informacionit që duhet të ketë NATO-a, që do ne të bëjmë potencialisht të rëndësishëm me ndihmën e NATO-s. Po ashtu edhe në procesin e hapjes vizave. Ne shikojmë si një lëvizje shqiptare është gjyrë dhe kjo është fatkeqësi e madhe që liberalizimi i vizave jo në fillim e saj, po gjatë qeverisës Ramës, ka një eksod të jashtëzakonshëm shqiptar, i cili po e kthen shoqërinë shqiptare në shoqëri të varfër, të mplakur, të pavetdijshme, jo aktive. Dhe ky është një problem jashtëzakonisht i madh. Pra ka disa fenomene të cilat ne nuk i analizojmë. Dhe Kim Emeti kishte një artikull tjetër dje, ku thoshte, ore, ne shqiptarët kemi filluar ta pranojmë të keqen. Kudo, dhe kjo është e papranueshme. Pra nuk kemi shoqëri më reaguese. Dhe ajo çka thot presidenti, është që ne këto nuk janë zhvillime të rastishme për shkak të padijes tonë. Padyshim shoqërohet padia, influenca dhe vendimarrjet mrapshta. Dhe ne duhet i konsiderojmë që të gjitha. Dhe unë nuk po shkarkoj përgjegjësi, nuk po e bëj, por në kontekstin politik shqiptar, neve nuk kemi arritur që të menaxhojmë të kuptojmë çfarë është primare dhe çfarë është sekondare. Po, por zoti me ju, le t'i themi gjërat më qartë për publikun. Se ju e krahasoni Ramën me Hitlerin, po Rama është njeriu që takohet edhe nga zyrtarët amerikan, edhe nga zyrtarët e lartë europian. Pra është bashkëpunuesi i ndërkombëtarëve me për çështjet e Shqipërisë. Pra Mosvalde ju e keni një lloj retorika juaj është më tepër populiste se sa realiste. Shikoj, unë bëj një analizë time. Unë nuk thash që Rama është Hitleri, por unë nuk më ndalon kush të bëj historia në politikë gjithmonë shërben si një bazë për të korrigjuar shënjestra ose për të ndërtuar vizion. Dakor? Dhe Shqipëria ka pas historitë Hitlerit vetë, do thënë Enver Hoxha ishte Hitleri i shqiptarëve, në mënyrë pa diskutueshme. Dhe nuk ishte një krijesë që erdhi, do thënë jashtëtokësore, ishte një krijesë shqiptare, e cila arriti në absurditet. Dhe krijesa të tilla mund ndodhin çdo kohë, në një kohë kur nuk ka pushtet kontrolluar, në një kohë që ka delir, në një kohë që nuk ka funksionim demokratik të shoqërisë, gjithmonë mund krijojmë, do thënë fytyra të tilla ose po them leadershipe që përfituruar që nuk i përputhen interesat. Po ju ja keni dhënë mundësinë që ai të ketë kaq shumë pushtet. Ta mbaroj këtë pjesë. Ne dalim nga parlamenti me bojkotin e zgjedhjeve. Po ju merreni me shkaku, ju merreni me pasojë, nuk merreni me shkaku. Po këtu ka mbështymin u thotë faktorin ndërkombëtar zoti Mediu. Po nuk është se nuk po bëj reflektime dhe ka shije sa. Jam dakord që ta bëjmë atë reflektim. Po ajo çka ndodhi është që do të thonë pushteti në Shqipëri asnjëherë nuk ka qenë i lidhur dhe vendimarrës bashkë me krimin dhe korrupsionin saq është sot. Dhe kjo nuk është që unë po e them si përfaqësues i opozitës. Ke raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Raporti i Odirit tregon qartësisht se kush është interesi primar. Nga ana tjetër ka dokumenta dhe media ndërkombëtare që tregojnë qartësisht lidhjet e krimit korrupsion vendimarrjen që duhet jetë qytetarëve që shkëtyr vendimarrjet grupeve të caktuara politiko-kriminale. Pra në këtë pikë pamje është një realitet cilën ne duhet përballemi, por nuk e pam, nuk mund të përballem. Supozojmë që është kështu si thoni ju zotë Mediu. Atë çfarë keni bërë ju? Atë vitë ja keni lënë, ja keni bërë dhe më thjesht tani. Vitë opozita. Kur opozita, atë Denis kur opozita e ngriti këtë çështje me forcë, shumë njerëz do thonë e pansin gjithë pabesueshme ose përpoqen ta minimizonin. Si brenda dhe jashtë. Raporti ose Beodiri, të gjitha këto raporte kanë provuar thelbësisht atë çka pretenduar opozita. Ajo që shtrohet përballë opozitës është duhet jemi të kënaqur nëse u provua e keqja që ne besonim që e dinim? Jo. Unë mendoj që është e rëndësishme që opozita në këtë moment duhet të ketë alternativën e vet zgjidhjes, nëse do dhe partneritet jetën politike shqiptare dhe partneritet ndërkombëtar. Cila është kjo alternativë? Atëherë për mua alternativa kemi muaj që presim alternativën tuaj. Ja, po ja them fare troç. Do të thonë e para asnjëri nuk ka monopolin e dijes. E dyta në politik nuk ka përjashtim në një sistem demokratik. E treta është shumë e rëndësishme që ne të vendosim interesat kombëtare me interesat politike. E katërta, domethënë opozita duhet luftojë për ndërtuar shtetin dhe jo thjesht interesin e pushtetit. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që ka ardhur koha që opozita duhet të kërkojë një dialog thelbësor bazuar mbi çështje konkrete. Me majorancën. Duke kurzuar me majorancën patjetër të jetës politike, nuk po e them sot për herë të parë. Jo, për mua, deri dje ishte Rama Ik, pastaj dialog. Jo, Rama Ik është patjetër dhe është pjesë e padiskutueshme e procesit. Po nuk e angazhimi shoqërisë shqiptare për shkak se pse është simboli të keqes sot. Po ajo çka po them unë është, a ka ne e lidhim politikën thjesht dhe vetëm me individ, dakor? Jo, ju e keni lidhur, jo ne. Jo, edhe ju kur bëni jo, e dakor, po. Edhe ju kur bëni pyetje. Ju keni thënë që e keqja e këtij vendi është vetëm Edi Rama. Jo, unë nuk them që është vetëm. Po nuk them që është vetëm Edi Rama. Po them opozita, e keni kushtozuar çdo aksionin tuaj me Edi Rama. Përgjegjësia ka një hierarki, dakor? Po. Mund të ketë keq edhe në opozit, mund të ketë edhe te Fatmir. Asnjëri nuk është imunizuar nga e keqja. Por në përgjegjësitë shtetërore, unë mendoj që e keqja ka një hierarki.
kryeministri, presidenti, kryetari opozitës, kryetari parlamentit. Këta kanë një përgjegjësi më të madhe sepse ish besuar një autoritet dhe pushtet i till, cilët duhet din ta menaxhojnë në shërbim të interesave të vendit. Dhe për sa kohë nuk menaxhohet si i till, unë mendoj që kanë një përgjegjësi më të madhe. Por çka ka ndodhur në Shqipëri? Për shkak të sistemit, ndryshimeve kushtetuese e tjerë e tjerë, gjithë sistemi politik shqiptar tashmë nuk është sistem institucional që bazohet mbi veprimin politik pozit-opozit. Është sistem liderësh partiak. Po. Ku duhet apo jo të ulen apo të kuptohen 2 ose 3 individ. Nuk është kjo. Në sistem demokratik ka institucione, dhe unë po them institucioni i majorancës me institucione e opozitës, duhet të ulen për diskutuar çështje që janë të interesit kombëtar. Dhe në këtë diskutim tyre, duhet patjetër që kanë prezant partner dhe faktorin tonë ndërkombëtar, se ne jemi vendantari NATO-s. Okay. Duhemi bëjmë vendantari BE-s, marrim presidencën e OSBE-s. Kemi nevojën për partneritet, atëherë këtë partneritet duhet ta shtrojmë edhe në diskutim, edhe në zgjidhje dhe në implementim bashkë me ta. Që ta bëjmë edhe një më të thjeshtë për publikun, ju kërkoni ndryshim gjithë përfshirëse, majorancë opozit me ndërmjetësimin e faktorit ndërkombëtar. Për dalë nga kjo krizë, pak a shumë, nëse... Po, besoj që po, sepse t'ja u them se... Kur thoni me faktorin ndërkombëtar... Historia politike e këtij vendi, Denis, ka treguar që ne në momentet vështira jemi ullur dhe kemi gjetur zgjidhje. Po. Ndonjëherë zgjidhje nuk ka qenë kaq e favorshme, ka prodhuar ndoshta edhe pasoja. Ka ardhur koha që do të thonë këtë zgjidhje ta mendojmë çik në terma afatgjatë. Pra kemi një krizë imediate, por kemi për gjykimin tim një problem shumë të madh. Ne na ka humbur funksioni kushtetues i shtetit. Dhe duhet të shikojmë si duhet ndërtojmë një shtet funksional që i përgjigjet kushtetutës, ligjeve, akteve ligjore kështu me radhë. Kjo është e rëndësishme. Që gjithë secili të jetë si themun përgjegjës accountable me ligjin dhe me kushtetutën, jo me interesat e veta. Pra ajo duhet dominoj. Dhe në këtë pikpamje do të shikojmë ku janë problemet. Dhe ne kemi nevojë për partnerë të ndërkombëtar. Pse? Sepse ato çka bëjmë ne janë edhe kërkesa që vijnë nga Bashkimi Evropian. Po. Ato çka bëjmë ne në kuadër të NATO-s janë dhe mbështetje që vijnë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ato çka bëjmë ne në pas kriterit Kopenhagenit dhe rekomandimit të Odirit janë dhe pjesë e angazhimit të OSBE Odirit, dakor? Pra në këtë pikpamje këto tre institucione janë sot më afër se ne, pra Komisioni Evropian, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe OSBE Odiri, të cilët kanë shfaqur një interes edhe pas zgjedhjeve lokale për të facilituar dialog. Por nuk mund të vinë bëjnë pjesë e një sherrit pa kuptim kur ne nuk kemi vendosur piketat mbi bazën e cilave duhet të vendos dialogu. Okay, nuk mund të vinë bëjnë as pjesë e interesave, as të Ramës, as Mediut, as Bashës dhe as Kurimadit. Po besoj ky është një reflektim, domethënës po, juaj. Po kur ke dëgjuar ndryshe që un kam jo, unë nuk ja kam, ju kam dëgjuar ndryshe, por kam dëgjuar faktor ndërkombëtar që i ka thënë liderët e opozitës për hir të vërtetës Bashës dhe Monika Kryemallit që merr pjesë në zgjedhje, lërin në protestet e dhunshme, pra tani apo fillon opozita të reflektoj se nuk mund të ecë përpara pa një mbështetje ndërkombëtare. Atëre, Denis, edhe një herë. Retorika juaj është krejt tjetër me atë çfarë ka bërë opozita në këtë muaj. Denis, edhe një herë. Do të thonë, nuk e dor që sa më larg, sa më shpejt largohet drama, aq më mirë do të jetë për vendin. Absolutisht. E kam në dorë, nuk e kam në dorë. Dakor? Po. Për mua, do të thonë duhet gjykoj dhe si politikan se çfarë është interesi i vendit. Dhe largimi i Ramës është padyshim imediat, i nevojshëm. Dhe të gjithë mekanizmat që çojnë këtë largim janë të vlefshëm. Po. Qoft protesta, qoft dialogu, qoft angazhim ndërkombëtar kështu me radhë. Në qoftë se opozita do marrëdhënien me faktorin shqiptar, me qytetarët, e cili ka shprehur këtë mënyrë masive në protesta, do dhe faktorin ndërkombëtar, duhet që i përveç indinjatës të ofrojë padyshim dhe zgjidhje. Dhe këtu vjen roli që ka marrë përsipër zoti Basha i paraqitjes si një platforme e cila në kompleksin e saj duhet përfaqësoj zgjidhjet që janë edhe elementët bazë të ndërtimit një dialogu politik të qëndrueshëm në Shqipëri për zhvillimin kushtetues institucional europian të këtij vendi. Pra kjo është mendoj unë sjellja më e mirë që mund bëjmë. Dhe është imediate për opozitën që të kërkojë që ky dialog fillojë sa më parë bazuar mbi këto parime të kësaj platforme dhe të këtyre marrëdhënieve. Okej, okay. Mendoj se është një nga çështjet shumë interesante që padyshim ka ndikuar në qetësimin e klimës. Po ku duhet si duhet bëhet ky dialog zoti Mediu dhe mbi çfarë pra për çfarë për reformën zgjedhore siç kërkon faktori ndërkombëtar apo ju keni kërkesa për tek kësaj reforme? Ky dialog duhet të jetë institucionale para pozitë dhe opozitë. Po. Duhet patjetër që të ketë një prezencë ndërkombëtare si garantor sepse duket që ne nuk e respektojmë njëri tjetrin. Pa vendosurisht. Po. Okej? Okay? Se u bë një marrëveshje, nuk u respektua. Po. Dhe u do të thonë, ideja është hajde të sulmojmë viktimën në vend që të sulmojmë atë që bëri krimin. Dhe kjo ndodhi në shoqërinë shqiptare. Dhe tjetra është kjo që, ore kush janë elementët me të cilët duhet diskutojmë? Po. E para njëherë, a kemi një shtet funksional? Shqetësimi i presidentit të Republikës kush është?
që nuk ka më institucione kushtetuese. Pse ndodh kjo? Në mbulesën e gjërave të rëndësishme, padyshim që ka pas interesa politike që kanë ngryer themelet e funksionimit check and balance të këtij vendi. A duhet të ketë një kushtetutë funksionale që secili është i përgjegjshëm të përgjigjet? Që mos ndodhë që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve thotë unë interpretoj kushtetutën kurse ja ka dhënë të drejtë askush. Që mos ndodhë që parlamenti thotë ore unë heq presidentin e Republikës sepse do të përpiqet që të ushtrojë një drejtësi kushtetuese. Që të mos ndodhë që do të kolegji zgjedhor siç e ka dhënë këtu i ka thënë raporti Odirit. Kolegji zgjedhor të marrë një qëndrim në një raport me një çështje që nuk ka drejtë ta marrë sepse është nën presionin e vetingut për të ruajtur vendin e punës. Që të mos ndodhë që do të mos kemi parlament funksional, që mos ndodhë që majoranca fshin gjithë deputetët e opozitës pa zbatuar procedurën parlamentare për sa i përket dorëheqjes. Që të mos ndodhë që ligjet cilat vinë ndesh me kushtetutën me drejta të miratohen në kuvendin e Shqipërisë dhe kur presidenti i Republikës kërkon që të ketë një reflektim në mënyrë politike hidhen gjitha poshtë, që të mos ndodhë që ekonomia e këtij vendi është në duar disa njerëzve ku shteti dhe paraja publike nga ana e qeverisë përdoren si pazar i radhës për interesa politike. Pra ky është një element që duhet diskutuar. Pastaj kush është roli i qeverisë? Unë kam bindje që ne kemi arritur një pikë që duhet përcaktojmë me kushtetutë qartësisht që roli i qeverisë duhet të jetë i kufizuar në aq sa detyra ka qeveria për të kryer, e cila në mënyrë të vazhdueshme fut dorën në xhepat e qytetarëve shqiptar pa i përfillur interesat e zhvillimit ekonomik të vendit, biznesit apo qytetarëve të thjeshtë. Po ashtu duhet parë kush roli i parlamentit. Çka kemi defekt në sot? Po. Ne nuk kemi më republikë parlamentare. Dakor? Jo. Sepse qytetarët shqiptar janë të, si themon, të privuar nga mundësia për të zgjedhur kush i përfaqëson ata. Zoti Mediu, le ta mbajmë debatin tek ajo që ju that, pra nevoja për një dialog majorancë opozit me ndërmjetësimin e ndërkombëtarëve. Por ajo që ka qenë themra e akilit e gjithë të fushatës apo të gjithë aksionit tuaj ka qenë largimi i Ramës. Ky dialog duhet të jetë, duhet të kushtëzohet me apo pa Ramën në Tryez? Shiko, unë nuk mendoj që ne kemi shoqëri ose zhvillimi janë kaq statike që lidhen thjesht me njëra apo me tjetrën. Largimi i Edi Ramës sa më parë padyshim është detyrë e pa diskutueshme opozitës dhe besoj e mirë e shoqërisë shqiptare. Po ndërkohë ka disa reforma, ka disa çështje që do thonë në një mënyrë mund ta përshpejtojnë këtë proces ose mund të kontribuojnë në këtë proces. Pa. Për kur them kontribuojnë në kuptimin e ndërtimit të një shteti funksional, të një shteti demokratik, të imunësie qytetare për të votuar, për ndërtuar ekonominë, lidhje të tyre. Dhe kjo është ajo çka unë mendoj opozita duhet ta ketë fokusin e vet kryesor. Që ti thua qytetarë shqiptar sa i keq është Edi Rama, nuk besoj që ka më nevojë. Edhe ja that, mjaftueshëm, keni disa muaj që nuk ka më, do të thonë është bërë, por që padyshim që duhet shoqëruar çdo lloj denoncimi për çdo lloj keqbërje sepse ky është roli i opozitës. Kjo është tjetër gjë, por flasim për politikë. Tjetër, ajo që ka thënë zoti Basha për ndërtimin e platforme, unë besoj që është pikërisht logjika për të ndërtuar alternativën e ndërtimit të shtetit në këtë vend, që nuk i përket më as Lulzim Bash, as Edi Ramës, por duhet i përkas qytetarëve shqiptar. Kjo është ajo çka unë besoj. Dhe në këtë pikpamje unë mendoj që ky dialog, po, siç e thash, duhet të kushtëzojë çështjet të cilat ne diskutojmë. Nuk kushzon individ për gjykimin tim. Po. Ne nuk ulemi me Edi Ramën si kryeministër, se kemi pranuar sepse ka dalë nga zgjedhjet manipuluara e çështjet afera etj etj. Por ne do ulemi me Partinë Socialiste dhe me liderin e majorancës. Se kë përcakton Partia Socialiste si është majorancë opozit. Se kush është te Partia Socialiste apo te koalicioni majoritar është çështje e Partisë Socialiste. Se kush është përfaqësues te partitë opozitës çështje e Partisë Demokratike. Ne kemi pas momente të vështira apo jo. Do. Dhe në atë kohë ne kemi iniciuar një tryezë, po ne si opozit në kohën e zgjedhjes presidentit të Republikës në vitin 2002 dhe kemi qenë unë, zoti Berisha, zoti Pollo, përfaqësues të opozitës, nga krau tjetër ka qenë zoti Gjinuçi, zoti Ruçi edhe zoti Nano. Do. Kur jemi ulë kemi diskutuar. Keni zgjedhur presidentin e Republikës, por duke i përgjigjur një thirrje ndërkombëtarëve pas manipulimit zgjedhjeve 2001-shit. Jemi në, ju kërkoni një tryezë të këtij formati? Po çdo lloj formati mund të diskutohet. Majt duket se ajo nuk ka la. Ajo për mua që duhet ndodhi është që të kemi një diskutim institucional. Do. Edhe në datën 17 maj. Tryeza e parë që u thirr nga ne dhe Partia Agrare ishte tryezë institucionale ta. E partive politike të opozitës. Pastaj u kaluar në një tryezë bilaterale ndërmjet Ramës dhe Bashkisë. Tani nëse ndodhe një gjë zoti Mediu, ju si do reagoni se leat? Po un kam bindjen që të paktën secili nga ne reflekton për atë çka është mirë dhe keq. Po. Ajo që un mendoj që është e rëndësishme në një tryezë, në diskutim është që do të thonë mos diskuton element të interesave individuale më tepër se interesat kombëtare. Prandaj them që ka nevojë edhe për një garantor ndërkombëtar, sepse dhe tryeza e 17 majit, që do kishë pasur disa nga ata që ishin të interesuar, do në si McAllister apo Zoti Hojti e tjere,
si themun si pagëzuesit e asaj marrëveshje dhe në fakt dhe garantor, po shumë njerëz thonë që kanë qenë ata, nuk ka qenë ajo marrëveshje që. Jo, jo. Pikrisht. Ata e bën marrëveshjen, po dy liderët bën një tjetër marrëveshje. Jo, jo, ata edhe një herë që ta kemi të qartë. Marrëveshja e fundit ka qenë ofruar nga amerikanët nga Hojti. Po. Dhe ne kemi pranuar 100% Rama e refuzoi. Po. Momenti marrëveshjes me Çkur nuk ka të bëjë me marrëveshjen Hojti, ka qenë një marrëveshje që u zhvillua ndërmjet Zotit Basha dhe Rama. Zoti Basha në mirëbesim besoi që Zoti Rama kishte të njëjtin qëllim dhe qëndrime si ai në raport me marrëveshjen dhe implementimin e saj. Dhe këtu është ndoshta do të thonë një lloj pozicioni që nuk duhet ndodhte, duhet kishte padinë një garantor ndërkombëtar. Prandaj un them që un nuk kam dëshirë diskutoj se kush është emri i individit që përfaqëson. Çështja është çfarë duhet përfaqësoj në natyrës. Se ne dimë që ka negociata shumë palçe, ka negociata dy palçe ka me raport ndërkombëtare, ka me një do të thonë bazament diskutimi të tjerë. Ajo që do interesonte opozitës do ishte të parashtronte çështje të caktuara dhe qëndrime të caktuara në marrëveshje edhe partneritet me ndërkombëtarët si zgjidhje të mundshme në raportin politik me majorancën. Më duket për t'ju dhënë pak edhe një lloj merite se duket se është një goditje kjo që ju po thonit pak nëse realizohet që si ajo të vrasësh dy zogj me një gur, edhe të shkosh në dialog me majorancën. Unë s'kam dërmë të doon të ecin në iden që vë dikë në një pozicion të vështirë, unë dua që ne të gjithë dalim nga ky pozicion i vështirë. Po, edhe për të dalë nga ky ngurç ku ju keni ngelur edhe sepse në fund vetëm me majorancën mund dialogoni me askënd tjetër, por edhe për të rregulluar në një farë mënyrë dhe me ardhmën me ndërkombëtarët. E ka dhe lideri i opozitës këtë pikpamje apo është e juaj zotëri? Unë do ta thjesht, unë po flas qendrimin tim, do të thonë padyshim edhe këtu më keni ftuar mua, nuk kam marrë asnjë emër të flas të opozitës, jam kryetari i Partisë Republikane dhe këtë qendrim timin e kam parashtruar do ta parashtroj. Ja keni thënë zotit Basha. Edhe kolegë. Ja kam thënë do ta them, do në bindjen time, pse? Po i marr atëra hapësirat e tjera të mundshme. Themi që do bëjmë dialog. Po. Kush janë mundësia e dialogut? Mundësia e dialogut është një shuttle diplomacy siç thon disa. Pra një ngarkuar ndërkombëtar me autoritet shkon flet njëherë me Ramën, njëherë me Bashën apo me faktorët politikë. Çto thotë kjo? Që dikush duhet vihet të merret me çështjet tona të mëdha, pa ditur se kush është, do të thonë ajo çka duam, zgjidhim ne. Pa pasur një vullnet të gatshëm. Do ka të pas tentativa të tilla. Ka pasur nga CDU-ja gjermane, ka pasur edhe nga OSB-ja dhe Rama ka refuzuar. Pra, unë mendoj që po në moment fundit, edhe që sikur të jetë do njëri me shumë autoritet, që t'ullet diskutojë dhe negociojë, do vi një moment që të thotë orë duhet t'ulleni, apo ja? Pa tjetër. Jo, më vjen mirë që e keni kuptuar pak me vonesë. Jo, më jo, unë se kam kuptuar, kam pas të bini që në fillim, të është edhe një. Pra do vi në këtë moment. Tjetra, po e them fara hapur, i dhonë jashtë asë një loj para gjykimi. Unë jam më i priru, po t'jem pozicionë zëjtë Basha, diskutoj me atë që merë vendimin. Se sa me atë që është zëdhënë si atë që merë vendim, dakor? Pra, do kisha më tepër interes, kur e kam të qartë iden se çfarë duhet të rri, do thënë mos flas me sekser, po të flas me njerëz që duhet, sepse sekserët e kemi provuar që kanë interesin e vet, nuk kanë interesin e zgjidhjes problemit, dakor? Po. Dhe sa më tepër autoritet i japësh sekserve, aq më keq është. Pra, në këtë pikpamje unë mendoj që do thënë një ballafaqim institucional, pozit opozit, bazuar mbi disa çështje që kurzojnë zhvillimin europian të Shqipërisë. Garantojnë interesin kombëtar. Garantojnë liritë e drejtë qytetarëve, siç janë zgjedhë lira të ndershme, janë baza më e mirë për të pasur dhe interes ndërkombëtar për ta mbështetur. Unë mendoj që nuk do kishte ndërkombëtar që të refuzonte, që ne të flasim si mund garantohet, do të thonë, pavarësia dhe bashkëpunimi i pushteteve, check and balance. Nuk do kishte ndërkombëtar që, po me ide tona të qarta, të refuzonte që të kishim sistem zgjedhor i cili mund garantonte apo ligj zgjedhor që mund garantonte krijonte premisat për zgjedhje lira të ndershme. Nuk do kishte ndërkombëtar i cili nuk do të pranonin të diskutonte ore si mund bëhet Shqipëria me gjykatë kushtetuese, gjykatë lartë, të gjitha palët përfshihen në proces ku gjyqësori të ketë mirëbesimin e gjitha palëve politike. Është kështu apo jo? Unë mendoj se ky ka qenë qëllimi i shprehur deri tani i tyre. Si mund luftohet krimi i organizuar dhe korrupsioni? Kush janë elementë ligjor, nga pikpamje ligjore dhe institucionale mbi të cilat mund të funksionojë ndonjë një marrëveshje e tillë? Dhe brenda kësaj pakete që unë mendoj është platforma e një Shqipërie europiane si thotë Zoti Basha, është e gjitha mundësia për ndërtuar një dialog, por edhe për të identifikuar ata të cilët qëllimisht e sabotojnë këtë dialog për interesat e tyre korruptive dhe kriminale. Dhe në këtë rast Rama do identifikonte veten me krimin dhe me korrupsionin, siç e ka identifikuar deri tani. Jo, Rama ju ka shumë herë ju ka sfiduar, madje edhe për reformën zgjedhore ju ka thënë silleni sistemin, silleni rekomandimin si që doni. Denis, është ka dëgjo... Gjithë një Rama, nuk e dini se ka qeni zotja, apo ka pasu drejt, po a kalon topi në fushën tuaj. Me qka dëgjo i unë i lumi... Tani topi duhet a kalonit e fushë Rama, me qka dëgjo i unë, tu ti i lumi unë, me qa shof unë i mjeri unë. Pse?
U kam qenë unë antar i Komisionit të Reformës Zgjedhore në dy legislaturat e fundit. Dakord? Zero. Zero mor marrëdhënie punë. Ka qenë vetëm një marrëveshje e ngushtë ndërmjet dy partive pa pas transparencë. Po bëni publike pas... edhe me diu. Po e kemi bërë më publike. Se unë për shembull nuk e di qendrimi juaj për sistemin për shembull. Ja do të jo juaj, po i opozitës. E kam qendrimi im për sistemin që në vitin 2008 ka qenë ky që kesh një parlament kushtetues funksional, qytetarët duhet dinë për kë votojnë. Dakord? Kam qenë kundre, kam abstenuar atë marrëveshje të 2008-s kushtetuese. Pse? Jam dakord, po gjërat kanë evoluar. Pse? Ora kanë evoluar dhe ju po jeni pjesë e një koalicioni. Unë them çdo lloj sistemi, çdo lloj sistemi që jep qytetarëve shqiptar të drejtën e përfaqësimit nëpërmjet votës tyre në kuvendin e Shqipërisë. Pra, është kuvend i qytetarëve dhe jo i partive politike më shumë, ku njihet se kush deputet është ku dhe nga kush zgjidhet, dhe nga ana tjetër minimizon ose eliminon grabitjen, vjedhjen, blerjen e votave, intimidimin e votuesve, për mua është gjë më e pranueshme. Zotë Mediu, besoj ke kemi patur lajme interesante edhe gjatë kësaj bisede për ta mbyllur kjo do thot, kjo klim, kjo arsye, kjo logjikë që ju përdorët, do thot që për momentin nuk do ketë protesta nga opozita? Jo, protesta patjetër. Deri në pritje të një nisësi dialogu dhe kur e mendoni ju këtë dialog? Unë mendoj. Ky dialog duhet të nisë këtë muaj, muajin tetor, nëntor, kur duhet të nisë? Para një muaji. Që do të duhet njësë tani me njëherë. Për mua është nevojshme në dialogu. Për mua Rama e ka penguar dhe tani. Ja, jo pëthasht edhe pse. Do në përfajsuse të CDU-së kanë kërkuar që zhvillohet një dialog. Dhe Rama ka refuzuar. Përfajsuse të OSB-së, në bazë gjithë... Atërë për të përfajsuse të OSB-së, a informacion që kam unë, përfajsuse të OSB-së, morën për sipër idene i facilitimin dialogu dhja palve. Unë kam qeni përfshirë në këtë proces. Me mbështetje dhe Bashkimin Evropian edhe të Shtetet Bashkuarat Amerikës. Biles erdhe sekretari përgjithshëm. Edhe me shqetësimin se Shqipëria merr një pozicion shumë të rëndësishëm, siç është drejtimi i presidencës së OSB-s. Dhe u refuzua nga zëdhënësi i Ramës në Ministrinë e Jashtme dhe nga vetë Rama. Pra, njeriu i pa interesuar dhe unë mendoj që këtu ka dhe një qëllim që shkon te këtyre gjërave të vogla. Mos harrojmë që procesi i integrimit evropian dhe ato çka tha presidenti e tjerë e tjerë, gjithë kjo situatë gjeopolitike, ka dhe aktorë të cilët janë ndesh me integrimin evropian të Shqipërisë dhe me stabilitet politik dhe demokratik shqiptarëve, me një fort shqiptarëve në rajon. Pra atë çka ne përfituam, si e përfituam dhe këtu po e mbyll. Peshën neve në rajon në fundin e shekullit kaluar dhe në fillim të shekullit për shkak të koshiencës sonë madhe politike, organizimit ton perfekt politik, jo më zotëri, për shkak partneritetit që u ndërtua dhe marrëdhënieve dhe interesit gjeopolitik për pozicionin e shqiptarëve. Patjetër. Çështja është që po forca të tjera që janë kundër këtij interesi gjeopolitik kanë vepruar dhe kanë influencuar. Okej. Zotë Mediu, të falenderoj shumë dhe besoj ky partneritet është edhe është i domosdoshëm dhe i nevojitet opozitës. Shpresoj ta ketë kuptuar dhe zoti Basha se ju gjithnjë e keni ditur. Ishte kënaqësi që ju kisha 45 minuta dhe besoj do flasim sërish për këtë temë të një dialogu gjithëpërfshirës. Faleminderit. Kënaqësi ime. Të nderuar teleshikues, kemi ardhur në fund të bisedës me kryetarin e Partisë Republikane, ne do të ritakohemi nesër me një tjetër personazh. Miropafshim.